Regjistrimet në universitete këtë vit po kryen në tre raunde me disa faza. Faza e parë ka përfunduar, ndërsa e dyta nis nesër dhe vijon deri në datën 27 orë. Ndaj kush nuk ka mundur deri tani të regjistrohet ka një shans të dytë, pasi 30% e vendeve janë ende të lira. Nga rreth 24.000 aplikime për studime të larta, 70% e maturantëve janë regjistruar dhe ky është dhe grupi më me fat pasi kanë fituar në degët që kanë patur preferencë të parë. Pjesa tjetër, së bashku me maturantët që dhanë provimet në vjesht, mund të garojnë për kuotat e mbetura bosh. Këtë vit ka rënë në sy dega e gjuhës gjermane, tek fakulteti gjuhëve tuaja, tek kjo deg ka patur shumë kërkesa dhe përpasoi dhe shumë regjistrime, ndaj kanë mbetur vetëm 9 vende të lira. Por në raundin tjetër, kjo me shumë të ngjarë lidhet me faktin se Gjermania ka hapur dyert për të punësuar tuaj, pasi kriteri kryesor është të njohësh gjuhën. Mësohet se në fakultetet e Universitetit Mjekësor janë plotësuar që në fazë të parë 90% e vendeve. Pak vende të lira kanë mbetur dhe në disa nga fakultetet më të kërkuara të Universitetit të Tiranës, si Drejtësia, Informatika, Financa dhe Administrim Biznesi, me afro 20 kuota për secilin, po më shumë vende të lira kanë Universitetin Politeknik dhe ato bujqësor, ku deri më tani vetëm 50% e vendeve janë plotësuar. Për raundin e ardhshëm, procedurat për plotësimin e formularit A3 kanë nisur dhe regjistrimet mund të kryen duke filluar nga dita e shtunë. Po fillimisht duhet të kenë shkarkuar mandat pagesën e personalizuar, në të cilën ndodhet kodi aplikimit dhe më pas mund të nisin plotësimin e formularit.